Krimi ekonomik në policinë e Tiranës ka arrestuar ndërtuesin Dritan Llanaj. Ai është arrestuar pas se akuzohet për falsifikim dokumentesh, ndërtim të paligjshëm dhe mashtrim me pasoja të rënda. Pallati për të cilin akuzohet ndërtuesi Dritan Llanaj Ndodhët të kunaza re, kjo palat është bërë objekt të disa njari e vitet të fundit, ku pranarët e tokës kanë protestuar për para progoris dhe polisis në Tiran për mashtrimi që u kishtë të bërë biznesmeni ndërtuës dritan lane. Në vitin 2017, pranarët e tokës kanë kërsenuar se të të hidhësh nga ky palat, pasi dritan lane nuk u kishtë të dënë pjesën që u takonte me kontrat dhe i kishtë të mashtruar. Krimi ekonomik në policinë e tiranës, thotë se Lani ka falsifikuar disa dokumente, ndërko që apartamente që u takojnë pronarëve të tokës, u akashitu disa qytetarëve të tjerë, lidur me këta rësim. Policia ka bërë me dije nga specialistit e jetimit të krimit ekonomik dhe financiar, pra në drejtërisë e policisë e shtetit në Tiran, është të bërë ndalimi i shtetas e dritan lanej, dyse një vjeq banuës në Tiran. Gjukata rrethi gjysër të Tiranës, me vendimin në datës 7 maj 2018, kishtë të saktuar nda e këti shtetasi masën e sigurimi të arrest me burg për veprat penale, falsifikimi vuleve dhe stampave, ndërtimi palishëm dhe mashtrim.